Ndonëse një punë mjaft e lodhshme dhe e vështirë është pasione dhe dëshira e madhe që zonja Irma ka për lulet në fidanishtën e saj. Ndodhem në njësinë administrative për parim të bashkisë Peqin dhe pikërisht në fidanishte e Hirma Hoxha. Një të një me Hirma nga afër dhe me biznesin e saj ka shtë bukur e të sukseshëm. Me këto na japin jetën edhe klientët që i pëlqenjë gjitha llojet e lulvet. Kemi për shembull bukanviljen që ka sezonin tani, që është një lule shumë e preferuar, që e marrin të gjithë Shqipëria. Kemi shumë klientë në gjithë anës të Shqipërisë që këto lulet që mund kemi dipladenjen që është shumë lulja e kërkuar. Kemi edhe vinkën që është shumë lulja e bukur që është për sezonin tani deri në fundin tetorit, që e marrin të gjithë. Vazhdojmë edhe mrena që kemi edhe lulet e mbremshme që ti shofi. Kemi edhe lulen që janë sintesit, janë lule për mrena që i marrin shumë klientët, që janë shumë lule shumë vjeçare. Kemi edhe bonsai, lulen e jetës që është shumë e kërkuar, që e marrin të gjithë. Është një lule shumë e preferuar, shumë e bukur. Kemi edhe anturjen e fuqe, që edhe kjo prap është për mrena. Nga gjithë të lule që shohim këtu, cila është e preferuara juaj? E imja të gjitha janë shumë të preferuar. Gjitha këto lulet që kam janë për mua janë një mrekulli që kam hap. Për sa vite që keni hap të biznes? Unë kam shumë vite që punoj jashtë shtetit, kam 15 vjet që punoj në Greqi. Këtu në Shqipëri një vit kam që e kam hapur lulishten. Edhe kam shumë sukses edhe shumë punë në të gjithë anës e Shqipërisë. Neve bëjmë edhe porosi në të gjithë. Zbukurojmë edhe kopse. Edhe villa, gjithë, komplet, çdo gjë. Kaktuset që i preferojnë gjithë të jashmit Maqedoncit që i marrin shumë, që i pëlqenë shumë, është diçka e veçantë edhe nuk do shumë i zmet, si lule. Kemi dhe shpatorën që është shumë lulje ekzistuese që e prodhojnë vetë, është shumë e bukur. Këto, kjo punë këtu, pa. Sa kohë të merë? Gjithë ditën e Zotit, gjithë ditën. Nuk ka pushim me këtë punë. E do njëri në kokë, sidomos tani që është vap, pa tre herë ujë në ditë nuk ja del dot. Vënë që ka ti dhe lulja. Po, unë edhe lulja. Ashtu si që theksoi dhe zonja Irma, puna në fidanishte është një punë mjaft e lodhshme, por me anë të pasionit të saj të madh për lulet, që në fëmijëri e bën Irmën që të mos ndjejë lodhje, por vetë se kënaqësi. Irma, po shoh një lule shumë të bukur, madje edhe me shumë gjyrshe. Po. Kemi madje edhe për dekorativ, besoj? Po, është seseveria, është një lule shumë e preferuar, shumë të rejtë për klientët. Edhe kjo është një lule që vjen nga Holanda, nuk e prodhojnë dot vetëm këtu në Shqipëri. Edhe kjo është për mrena në shtëpi, për zyra, për vila, është diçka e mrekullueshme. Edhe një herë në muaj do ujë. Nuk do shumë i zmet. Është shumë e bukur si lule. Kemi një lule të bukur të preferuar këtu, që është një quhet lule mos me prek. Preke pak të lutem, po mos e mprek kot, se mbyllet. Është shumë e veçantë. E marrin të gjithë. Është shumë lule e bukur. Mos me prek thotë se mbyllem. A shikon sa e bukur që është? Sa e bukur. Fidaniste, Irma Hoxha, ju mirë pret që të zbukuroni kopset uja, vilat, ambientet e juja të bukura.